Pa do stoni a ditë po shënë të goni në shumë i në kumë ardhëm i ovo të dori të hej. Alla Bajtal, ja kërsa kjo osmo ka me zënë për i mërdi hunar. Guru i sozi u ovo zi sëri. Havaro. Këti ro për i mërdi hunar, këtëmi. Kur mor më në bërë? Jë, kështu i sëra më bërë. خویش میکنم که تا کفاتر مثل همین مردمی که در رز مینما هستن التماس خویش میکنم اما Oh yeah.